Presidenti i Republikës Ilir Meta ka zhvilluar një tur në Shqipëri në ditën e zgjedhjeve. Fillimisht deklaratën e tij të parë, presidenti Meta e dha në kopshtin numër 31, ku edhe votoi i dyti pas votimit të bashkëshortes së tij Monika Kryemadhi. Barazim para ligjit na e garanton vetëm barazia e votës. Prandaj çdo qytetar i Shqipërisë, pavarësisht se çfarë ka përjetuar deri dje sot, të votojë Ilir e me dinjitet. Për alternativën që beson, dhe vetëm kaq, po për fat mirë, në këto zgjedhje, ka mundësi të votoj edhe për kandidatin më të mirë në listën e alternativës që ai do të zgjedhë. Ndalesa e parë, pas kryeqytetit, ishte Elbasani, ku presidenti Meta u shpreh se mesazhi i një populli të qytetëruar varet nga përkushtimi që do të kenë në këtë proces zgjedhor autoritetet si policia, prokuroria dhe administruesit e zgjedhjeve. Unë besoj që po të bëjnë gjithë detyrën, sidomos policia, në mënyrë të veçantë prokuroria dhe gjithë të tjerët, dhe padyshim administrusit e këtij procesi që kanë një përgjegjësi shumë të rëndësishme, të gjithë komisionerët, të gjithë numërusit, pasi diskutim që Elbasani dhe gjithë Shqipëria do të japin mesazhin që meriton populli ynë për t'i dhënë bashkimit evropian, se kemi popull të mrekullueshëm, kemi popull evropian, kemi një popull që e di rëndësinë dhe fuqinë e votës. Nga Elbasani, presidenti Meta udhëtoi drejt Shijakut, kur i kujtoi problemet me shitbleren e votës në zgjedhjet e 2017-s që pati në këtë qytet. Meta theksoi se vëmendja e shtuar e ndërkombëtarëve do të marrë si përgjigje një proces të shkëlqyer nga qytetarët e Shijakut. Shumë shumë se ndërkombëtarë është ku ata arsye që e dinë nga si e kaluar dhe jam besim plot që Shqipëria do të shkëlqej dhe do të nxjerrë vlerat e veta më të mira pa me këto zgjedhje, ato të qytetarisë, bashkëtesës demokratike, edhe të dashurisë për Shqipërinë, edhe për Shqipërinë.